Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin pa rrotulla. I ftuari i sotshëm është një figurë shumë e rëndësishme e politikës së Kosovës, por për mënyrën se si ai është kyçur në politikë, kur janë fillesat e tij dhe gjithçka tjetër mbi jetën e tij personale në një rrëfim të pakryer ndonjëherë, sot kemi thirrur në emisionin pa rrotulla Jakup Kresniqin. Baci Jakup, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Unë do të thres Baci Jakup, kështu të kam njohur që në vitin 2005 dhe kështu do të vazhdoj të të njohë gjithmonë. Nuk ka probleme. Edhe për interesin e teleshikuzve, gjithmonë flitet për, do me dhëmë, fillesa e politikës aktuale të figurave politike aktuale, flitet gjithmonë të thënjishi. Por se historia juaj nuk fillon me të thënjishin, me protestat e të thënjishit, fillon shumë më herët me ilegalitetin. Dhe kjo do ishte në fakt pyetja e parë, edhe për kuriozitetin e teleshikuesve. Kur ju jeni kyçur në ilegalitet dhe si ka ardhur kjo kyçje? Kur ishte ai momenti? Pse? Sigurisht që kanë ndikuar disa rrethona. Rrethona e parë mund të themi që ishte ekzistenca e organizatave të sheta që luftonin kundër Serbisë dhe peshterimin e tukave shqiptare që ishin të pushtuara nga Federata Jugoslave. Tjetër, ishte një moment kur pas plenumit të Brioneve në vitin 1966, do të thotë në kundërshtit politike që ishin mes kreut Jugoslav, Titos dhe kreut shërbimit sekret të Jugoslavis Aleksandar Rankovicit, do të të erdhë si një fitore e Titos në raport me shefin e Udbes Jugoslave, dhe këtu në Kosovë filloj një frymarrje e re, sidomos për shqiptarët, pak ma e lirë. Për shembull, pas këtyre ndryshimeve në shkollat e mesme, gatën e gjithë Kosovën është rritë numërin nxënësve shqiptarë, që deri atëherë ishte i kufizuar. Më njëherë pas kësaj, kemi vitin 1968, demonstratat e shqiptarëve në Prishtinë dhe në Tetovë. Ishte simpoziumi i Skënderbeut, ishin literatura që deri atëherë kishte qenë endaluar nga Jugoslavia, që vente nga Shqipëria. Dhe gjitha këto ndikun në ngritjen e vedijes së kombit tonë, sidomos të rinisë. Mendoj që ndoshta isha dhe me fatë, që isha në kohën e duhur, si themë, jo vetëm unë, por mendoj që edhe brezi ynë, i cili po edukohej me majet e figurave të shquara të kombit shqiptar, me veprat e tyre, mande jota me këto majet të kulturës shqiptare, të politikës shqiptare, të rilindjes shqiptare, por po edukoshëm edhe me majet e politikës dhe filozofisë dhe të shkencës se dijeve të kohës. Edhe kjo mendoj që ka pas një rëndësi të madhe. Dhe të tëtë, ishin gjitha këto që po përgatitën një gjenerat të re dhe po përgatitën një perspektiv të re për shqiptarët. Dhe në këtë presion të drejtave të shqiptarëve, në këtë presion të rinisë dhe të politikës dhe klandestine, filloj një frymarrje e re edhe në arsim, edhe në universitet, edhe në punësim. Paka shumë ka qenë një periudhë e artë, do të thuash. Ose një tjetër, edhe vetë kreun e politike së Jugoslave që të distancohej nga të pengesat që ja kishin vërë popullit shqiptar dheri atëherë. Këtu në se rezultati këtyre shqiptarët e fitu në Universitetin e Prishtinës, e fitu në Kushtetutën, dhe unë ngritë statusi politike Kosovës nga një krahin
ose serbisht që quaj oblast në krahinë autonome socialiste që ishte një ngritje që qiptarët kishin një përfaqësim jo vetëm në Republikën e Serbisë por edhe në federatë, do të thotë gjitha këtu u bën për shkak se komi shqiptar ishte pjekur në Kosovë, popullit shqiptar ishte pjekur në Kosovë, kishte një shkallë më të ngritur të arsime dhe të vendosmëris, dhe këtu ishin ato momente që me gjitha ta pat një ndryshim, por për njeve ishte pamjaftueshme. Pat një ndryshim në vendije? Pat një ndryshim edhe në jetën politike të kohës në gjithë Kosovën. Do thënë një vedia e ishte, gjithni ishte një ngritje, po përdu me thënë që me gjitha ta, ato organizata ilegale që kishin vepruar maherët, po vepronin edhe tani, nuk ishin të kënoqur edhe me këtë ndryshim që arriti komi shqiptarë, ne ndonim ma shumë, a i brez kërkon të ma shumë. Qërë kërkon të a i brez? Kërkon të sa ishte në organizimin ilegal, e kërkon të shlirimin dhe bashkimin me Shqipërinë. Mirë po, kur kërkesat nga legaliteti dilni në publik, bëheshin ma popullore, si kur ngushtoheshin pak. E humnin atë imagjin? E humnin thelbin e kërkesës, se thelbi kërkesës ishte shlirimi dhe bashkimi të pushtuara shqiptare nga Jugoslavia. Mirë po, kur dilni në mosën e gjërë, ngushtoheshin pak dhe kërkesa bëhej për republik, pra për një republik, su kërë gjithë republika tjera në Federatën Jugoslave, po pa të drejtë shkputje, dhe thotë, kjo ishte mirë, po politika e Beogradit, në njëra e veçanta jo serbe, nuk ishte e gatshme që kombit shqiptarë në Jugoslavi të ajepte statusin e republikës. Bile në Beograd, që një atë kohë, në vitën 74, 76, ka pas një, si thamë, ka pas në reagimet të ashpra, ka qenë edhe një liber i kaltërt, i cili nuk ishte pajtuar me të drejtat që i kishte fituar, me kushtetutë shqiptarët në Kosovë, nuk ishen të kënoqën rrasë me statusin e autonomisë, nuk ishën të kënoqën rrasë me kushtetutën, nuk ishën të kënoqën rrasë me universitetin. Dhe politika atyre, tani ma vënd, do të shfaqej jo të kundër këtyre, por shfaqej edhe përpjekja për një shpërgullje, për një shpopullim Kosovës, për një kolonizim titri të Kosovës. Dhe gjitha këtu, naturisht kishin bërë që të bëhe, të thëllohi dhe të vazhdohi organizimi e fshetë. Do të thotë, unë kam filluar në këtë organizatën e fshetë në vitet 73-74, por në këtë ku ka qenë një grupi që a qujtë grupi revolucionari Kosovës. Ku vepron të këtë grupë? Në këtë grupë, dhe thotë, ka pas burgosin në vitin 74-75, dhe të thejë si këti grupi ka qenë Kadri Osmani. Në cilën zonë përflasim? Përflasim, dhe thotë, Kosova është e vogël, në këtë organizimi ishte i përqendruar në Prishtinë. Dhe thotë, edhe pse vinte nga komuna e Kamenicës, jetonte në Prishtinë. Pasta jo burgosë dhe Gjafer Shatri, nga njëjtë organizatë, edhe disat të tjerë, dhe Binakullaj, pasta i ka qenë. Edhe pas këti organizimi, pas kësoj burgosje, grupi kanë, do të thotë, grupi revolucionarë për qërimin e Kosovës, ka ndryshuar emën, dhe është bërë grupi marxist-leninist, më vërë në organizata marxist-leniniste. Do të thotë, për të ikur vazhdimësis dhe për të ikur mundësis se arestimeve të reja. Do thotë, kjo ishte një nga ato arsye, por gjithni programi... Në marxizm-leninizim ishit në regull jo me pjesën serbe. Ne ishim në regull edhe për faktin që Shqipëria ishte socialiste dhe ne nuk donin të binim forë ndesh me politikën e Shqipëris dhe nuk ishte... Neve në duhem shtetja Shqipëris.
dhe mendoj që kjo ka qenë ajo politika e meqër edhe jona edhe e Shqipëris për të nga mështetur, që por qëllimi final ishte qëllimi Kosovës. Kjo ishte qëllimi i jo dhe më një kësoj organizate, po mendoj që kjo ka qenë, ka pas organizata tjera, po kjo organizata që unë bëna pjesë, ka qenë organizata që ka pas një jetë gjatësi më të madhe se të gjitha organizata tjera që kanë funksionuar në Kosovë. Ndoshta edhe kjo ka arë si rezultat i një fshetësie bukur trap që ka ekzistuar në organizim, dhe naturisht fshetësia e madhe ose konspiracioni si që quat me gjuën e sotshme, por dhe të atëhershme, është pengjes për zgjerimin dhe forcimin e një organizate. Por konspiracioni ishte i domosdoshëm për shkak se njerëzit, jo më që situata ishte e ndaluar thjesht në të organizuar, por edhe për faktin se UDBA kishte arritur në të gjitha organizatat ti infiltrante njerëzit e saj dhe prandaj për këtë shkak duhej një konspiracioni i thellë. Dhe po edhe për cik edhe njëherë, konspiracioni i thellë është shumë i dëmshëm për organizim për shkak se e pengon zgjerimin. Po megjithatë, ne edhe në këto kushte mjaft të vështira kemi arritur të zgjerohem dhe mua më thënë që kemi pasur përfaqësuesit gatin në gjithë hapësirën e Kosovës. Këtu kanë qenë rrethonat në cilat ne kemi filluar këtë organizimin e vitit 1973-74. Unë atër isha si student i vitit parë dytë atë dikon. Cila ka qenë detyra juaj faktikisht në atë organizatë? Qëfar mbulonit ju? Qëfar bënit ju në atë organizatë? Neve do të tëtë qëllimi kryesor ishte shtimi antarëve të organizatës. Shtimi organizatës i antarëve të organizatës. Në kushte konspiracioni, me zgjerim. Me zgjerim dhe naturisht ishte edhe ngritja politike. Ngritja në vendisimin politik? Në vendisimin politik, në leximin e literaturave, në zgjerimin e shokve dhe ma vonë kishëm edhe një organ të mbrendshëm për punën e, se si duhet përnën një organizuar në organizatë, si duhet ruhej nga zbulimi, se kur zbulohej një, basta i zbulohej edhe organizata, dhe të ishin këto të gjitha të planifikume, por përveç të tjerave, kërkuhej edhe një ngritja akademike dhe politike e antarëve të grupit, dhe të edhe kjo bëhej se të funfunit për të qenë, për të marrë me politikë, ti duhet të kesh një ngritje arsimore, ti duhet të kesh një ngritje politike dhe nuk ka një ngritje politike pa lexim të literaturës së nevojshme. Gjitha këtu, po dhamë, ishe një shërbim të zgjerimit dhe të pregaditjes se kuadrave për zgjerimin e radhëve në organizatë. Vëcë Jakub, jemi në vitin 2017, është shekulli internetit, viti Facebookut, Instagramit, informacioni është gjithka. A mund, për ata njërës se kanë jetuar atë ko, për brezin e ri, a mund ta shpjegosh për shumë nga i mërë një literaturë atë ndaluara? Si i shpëndanit ato? Sepse është pa konceptush me sot të mendosh që një liber ka qenë ndaluar. Apo që ti nuk ke pasur mundësi ta ledzosh, apo që po të ta zinin do të të burgosnin. Po, dhe të kjo është bërë në njësa forma. Tek ne ishte, në thot, një ko dhe një vitet 78-79, dhe të ishte ndalume dhe ndëgjimi Radio Tiranës dhe Radio Kuksit. Dhe të përveç që ishte ndëndaluar librat, ishte ndëndaluar... Si e bënë një dhe, si dë gjonët, si arini t'i kapnit valet? Po, ne, dhe të kishëm një numër bukur të madhë të bashkombazve tonë që kishen arritur në vitet 70-të të dalin përnojnë në botën e përëndimit. Dhe ata gati gjitha familjet që kishen mundësit përshkak që u kryon mundësit bashkombazvetarët me të ardhërat që i silin në Kosovë, kishen aparate të radios, dhe thënë gati gjitha familje kishtë një aparat të radios dhe pastaj ne ndëgjonim radio.
Në thëtë të në edhe sot dhe di që Radio Tirana për 90 dhe në valë të shkurt atë 29 metra dhe 6 metra. Në përmëndë. Në thëtë edhe Radio Kusin dhe gjoj me të madhe. Librat venin në pjesë e mirë pas ndryshimeve që ceka më heret. Kishin orë në... Ishin lejuar në infarmyre. Por nuk ishin lejuar shumë vepra politike. Për shembull, dhe enverit. Po, jo vetëm të enverit, po gjithë ka që ishte, ne kishte firme në partisë punës, ishte ndalume. Mënde ishin ndalume dhe monografi të ndryshme për ftyrat të ndryshme të heronjme të luftës nacionalë shqiptare. Ishte ndaluar dhe zëri popullit si gazetë dhe gazeta tjera. Të vetë nga gazetë e Shqipërisë? Po politike, se kishtë edhe nga gazetat e tjera. Jo dita, jo dhe atër do thëtë venin në mënyra ndryshme. Nga një herë librat, këtë libra venin në një rrugë të shumë të zgjatur. Shkoni në përëndemë, nga përëndimi venin në Kosovë. Do thëtë kjo ishte rruga e ardhjes e këtyre librave. Nga Shqipëria. Në njerëzit në me valigje duke rezikuar kokën. Po, rezikonin realisht. Gjitha ta që bartë në literaturën nga Shqipëria, literaturën ndaluar, dhe gjitha ta që bartën gazetën, zërë i poplin, ata rezikonin, po ishte një gatishmëria njerëzve për të punuar për vendin e vetë dhe dhe thot, ishte gatishmëria edhe jona, edhe pse ne kishim kushtet, nuk kishim nevoj për një, si thamë, për një jetë personale, njeve nga interesante qërimi i vendit dhe ngritja e gjendjes ekonomike, politike dhe sociale e kombit tonë. Dhe të gjithë angazhimin, gjithë sakrificin, një e banim që publik shqiptarë në Kosovë të ketë një pozicion më të mirë, të ketë më shumë drejta, të ketë më shumë liri, dhe kjo angazhim dhe kjo organizim mendoj që ka rritë shumë të ndryshoj jodhën statusin e publik shqiptarë në Kosovë, po dhe gjendjen ekonomike e politike. Naturisht një ndim të modhe kanë dhënë përveç organizatave, që kanë funksionuar edhe mrenda vendit edhe jashtë vendit, kanë dhënë edhe bashkë ndëtarët tonë që kanë punuar atje dhe kanë ndihmuar edhe familjet e tyre, por mëj me thënë që i kanë ndihmuar edhe organizatën. Do të ishte një ndim e shumanshë. Në përmet materialeve që i sjellën? Për mas materiale, por dhe përshkak se... Financiarisht, për shembull, ata librat i blenin nga Shqipëria dhe i sjellin në Kosovë. Do të ishte një ndim e tyre... Direkte. E direkte e atëhershme. Do të gjitha këtu kanë... Se sot, ndoshta shikuar në këtë aspekt ishte mirë që ata ndalonin, se sa ma shumë që në ndalonin me lezu libra, në lezonin ma shumë. Tani që janë sheshit librat, njërëzit po lezojnë ma pak. Lezojnë ma pak. Thuhet që një autore kure ka shku një libra, ka cek disa faqe ku nuk duhet të lezonin. Dhe ata që blenin librat, faqe të porën që lezonin ishën ato faqe. Dhe thot, ndalimi i librave, realisht veç ka na nëzitë edhe koreshtin për të ledzuar ma shumë. Do shta kjo ishte edhe një nga onë pozitive, pësa ata i ndalën në libët, dhe ato libët që ndalëshin, na i ledzoni ma me dashuri, ma me koreshtin. Cilat janë kujtimet e tua më të dashurat, kohës i legalitetit, ose personajët më dashur me cilat ke punuar, ke bashkëpunuar? Dhe ishte mirë t'i përmëndin. Po, ajo që a duhet të thamë para se të përmen një emrat, ka qenë një respekt i madhë për shoqi në atë kohë. Në të thëtë, mëj me thënë që se cili më te për është kujdesur për jetën e shokut vetë, se sa për jetën e vetë. Ka qenë një respekt që ndoshta për në rëthona tona të reja, nuk është letë kuptohet, pasi aji respekt dhe aja konsiderat që ka egzistuar në radhët e organizatës, sot nuk e hasë ma. E ruën një të kurrizin njëri tjetërit? E ruënim shumë njëri tjetërin, dhe përkujdesim shumë për njëri tjetërin. Kjo vërtet ka qene e malve. Veç për individet apo dhe për familjet e njëri tjetërit? Edhe për familje. Bile, kishte raste kur edhe rinia e fshatit të kujdesej për shemullë, unë e di që Hidajt Hyseni në vitet 77-78 ishte një legalitet.
dhe familja tina ndihmoi shumë nga fshatarët e fshatit për Lepnicë të Gjilanit. Do të thotë, ishte një frymë shumë njerëzore dhe për të ndihmuar njerëzit që punojnë për vendin e vet. Do thotë, unë kam ndjem dhe sot krenor që kam qenë në atë organizim, pas vitit 75, do thotë, në krye të organizatës ka ardhur Mehmet Hajrizi. Mm-hmm. Unë kam pas, do thotë, edhe ka qenë kryetar në kohën kur unë isha në qeverinë e parë të vitit 2002-2004, ka qenë sekretar i kryeministrit, një njeri shumë i mirë, realisht. Dhe ka qenë udhëheqës i organizatës tonë dhe ka udhëhequr me shumë urtim, me shumë guxim, do të thoja. Pastaj ka qenë nga Nisyllaj, nga Drenica, ka qenë, do të thotë, Bratluzha, Hydajetin e Thashë, pastaj kem qenë me... Se para se të thotë, në vitin 75, kur janë po ato arrestimet që i përmenda më herët, ne ka qenë organizata, ka pas komitetin drejtues. Mm-hmm. Mirë po, përveç komitetin drejtues, ka qenë edhe një komitet ekzekutiv. Një qeverim vete? Jo, ka qenë më tepër një qëllim që me përgatit kohodra për komitetin drejtues. Dhe në këtë komitet kam qenë, dhe thotë, unë, Berat Luzha, Bejtollah Tahiri, që sot është në Zvicër jeton, Saime Jusufi, që ma vanë ka qenë në bashkëshortja Kadrizekës, që jeton në Zvicër gjithashtu, Ismail Sylla, që tani është këshilltari i presidentit. Kështu që kem qenë në një organizim që kishte për qëllim përgatitjen e kuadrave për pozitat drejtuese në organizatë. Mm-hmm. Dhe mendoj që përgatitjen e trurit për të udhëhequr vendin. Ka qenë një organizim, mendoj, mjaft i... Nga e morët këtë lloj organizimi, këtë lloj skeme të organizimit? Unë e kam gjetë, do thotë, po, nga organizatat, me siguri, ju e dini që shumë organizime para luftës dytë botërore kanë ekzistuar në vend Shqipërie, në Jugosllavi dhe në gjithë, do thotë, ka qenë praktika ndoshta aty në organizime të klasës punëtore, por që në rrethona të reja ka marrë forma të reja si ka qenë ndjekja e njerëzve që janë morë me politikë ka qenë ndoshta prej më të mëdhove në hapsirën e Jugoslavisë. Do të ka qenë ndjekje bukore e rrët. Për ndoshta këto ishin dy arsye. Një që ishin kundërshtarë të sistemit Jugoslav dhe dy ishte pse këta ishin një komi tjetër dhe shtypja ndaj organizatave në shqiptarë në Kosovë në atërë në Jugoslavi ka qenë më modhe ndaj shqiptarëve. Do thotë edhe në burgjet e Jugoslavisë gjatë gati gjithë periudës së pas luftës dytë botërore më shumë ti ka pas të vëgosur politik shqiptarë se sa vëgosur politik të kombeve tjera, edhe pse edhe ata kanë qenë kundërshtarë në forma tjera të atij regjimi. Me gjithë atë rebelizmi më i madh ka nga Kosova. Por, për numër banorës. Është vërtet, se po të shikoj ata numerikisht, edhe pse shqiptarët dikun ishin kombi i tretë numerikisht në Jugosllavi dhe nuk ishin republikë, kjo ishte një nga arsyet kërkesë e drejtë ishte e shqiptarëve. Do thotë politika e Jugosllavisë ishte kundër shqiptarëve, do thotë ata mendonin që ta bëjnë pastrimin etnik të Kosovës dhe gjithë ne ta shohim më vonë, gjithë organizimi dhe gjithë përpjekjet politike të Federatës së Jugosllavëve vërtet ishin që të detyrojnë shqiptarët të largohen nga vendi dhe të kolonizohet me popullsi slave, sidomos me popullsi serbe dhe edhe malazeze. Do të kjo ishte politika e kohës. Në këto rrethona mendoj që ne kemi bërë shumë, që e kemi zgjeruar organizatën, e kemi marrë gjallë frymën e rezistencës dhe duke i falendëruar kësaj ti organizimi, realisht ne kemi ardhur deri sot këtu ku jemi.
Mbas kësaj periudhës së artë që ju e shpjeguat për shqiptarët, ku filloi u çlirua pak, u fillua të merret frymë pak më lirshëm, ndodhën ndryshimet kushtetuese. Dhe më njëherë më ndej pastaj filluan edhe helmimet masive, dhe protestat e të thenjishet. Në ndërkohë, organizata juaj, përveç ngritjes së kapaciteteve të veta, a kishte ndërmarrë ndonjë aktivitet konkret kundër sistemit? Ne kishëm, do thot, kishëm edhe pa orë të viti të atë ne kishëm një gazetë që ka dalë në vitin 81, është Liria, ka dalë një 6 numra të asaj gazete. Deri atë drejtë Liria kishëm një pararoj që ishte për antarët e grupit, por jo për publikun, ku se Liria ishte, më imë thonë, publikun e gjerë. Gazeta e para jo, se ishte edhe bashkimi dhe lentari Liris, po ishin, ka dalë numra më të kufizuar, Liria ka dalë një 6 numra, dhe pas Burgosim në vitën 81, dhe tëtë është bërë bashkimi i disa organizatave jashtë, dhe nga i bashkim ka përfunduar dhe në një organ, dhe tëtë një gazet që është Zëri Kosovës. Pasaj ajo ka vazhduar, thuaj se deri pas luftët, dhe tëtë deri si gazete e ilegale, si kryesisht është botuar jashtë, por është sjellë për mes punëtorëve që punonin në përëndim mrenda në Kosovë dhe në shpëndar. Ne kemi pas aktivitete dhe do të shpëndarje trakteve, që ishte një form e, ose që është regjimi qënë të pamflete, një form e organizimit, dhe ajo ka egzistuar edhe në vitet 75, kemi vazhduar me rasin e 100 vjetorit të lidhës shqiptarit Prizrenit, edhe pse edhe atëherë edhe ajo ka qenë një nga, si themi, organizimet politike që e ka forcuar ndjenjën kombëtare në Kosovë. Që i ka ndezë ala më shumë atë... Që ndezë ala edhe më shumë se, dhe tëtë atë vedijen e shqiptarve, për bashkimin e shqiptarve, për formimin e një gjuhë, një kombi dhe një shteti. E ka rinjoll atë që kishte egzistuar para 100 e so viteve. Dhe në këtë ku ne kemi shpëndar një traktër në Prishtinë, pastaj kemi pas një kohë vinte Titoja në vizit në Kosovë, edhe kemi pas shpëndar një trakt tjetër në Prishtinë, në Pej, në Gjilanë, për... A u burgos një kush për ato trakte? Jo, se nuk arretën të nga zbulonit. Do të thotë, janë burgos disa njerës për ato trakte, po në fakt ata nuk kanë qenë pjesë organizatës. Asë autorit, asë ka qenë pjesë organizatës. Këtu, do të thotë, veprimit legale e kanë edhe këtë, do të thotë. Nga një herë e pësojnë ata që nuk janë pjesë organizatës. Organizimit e shëta e kanë edhe këtë, si thamë, këtë shkatër e zekëshmerisht për qytetarët që nuk janë fajtorë, por kështu është politika dhe kështu është lufta politike që është zhvillua në atër e thona. Do të të përshkak se ndalohej organizimi politik i shqiptarve. Ishte partia komuniste e Jugoslavis dhe aja nuk lejon të asë një organizim tjetër. Jo të më kësë u pas në pjesë tjera të Jugoslavis. Por njërë dhe qanë për cikë ishte ndaluar organizimi politik në Kosovë. Vizita e Titos në Kosovë, në cilën pozitë zyrtare ju gjeti jashtë organizatës? Pa, e ka ardhë shumë herë. E fundit? Po, unë e kam qenë në atë ku punëtori arsimit. Në kënë qenë ku punëtori arsimit në Urlatë. Pas ta i kam qenë në punëtori arsimit, sa e ka ardhë disa herë. Kam qenë punëtori arsimit, dhe thëtë kur jam burgosur, kam qenë punëtori arsimit në qendrën shkollore në Skenderaj. Unë kam qenë profesor historisë. Pa kaluar të Burgosja, do mbetesha të pjesa e detyros tua edhe si arsimtar. Duke qënë antari një organizate ilegale, duke qënë dhe arsimtar, a mundohon si arsimtar, a rinit të ti identifikonit personajet që mund të ishin potencial për qënë antarët e organizatës?
nuk ishte lehtë, nuk ishte lehtë, po muj me thanë ketë, që të nxënësit kude që kam punuar, edhe në shkollën fillore, edhe në shkollat e mesme, realisht kam sfiguar historinë e komtare me, të përqënduar në historinë e komtare, dhe kështu që nxënësit kanë pas një respekt veçantë, muj me thanë prej për mua në krasim e punëtore tjerë që e kryinë dhe tyre në vetë si pas plan programit. Programit që e keshën, por unë e dilësha jashtë, jashtë programeve dhe përqëndrohesha kryesisht në historinë e publikut shqiptar, naturisht duke uzuar edhe për literaturën që ishte legale në Kosovë. Mm-hmm. Thot atyre ju preferoja literaturën legale që ishte në Kosovë dhe që ishte me përmbajtje të mirë, ishte me përmbajtje kombëtare. Do thotë kjo ishte ajo, dhe nxënësit kishin një respekt. Dhe kështu po përgatitej realisht në mënyrën ndoshta pak më masive vedia kombëtare që jo gjithherë ishte e duhur dhe jo gjithherë arsimtarët kishin qenë kujdesshëm që ti edukojnë nxënësit me historinë e kombit shqiptar, me pozicionin e kombit shqiptar dhe me atë se çka duhet bënte kombi shqiptar. Mendoj që përpiqja që përmes ta sillja një frym krejt shqiptare në klasën ose në klasët kur unë jap jamsin. Cilat kanë qenë për shembull, nëse ju e mbani mend, cili ka qenë debati më i fortë që keni pas ndonjëherë me nxënësit? Me nxënësit nuk kem pas kush e di çfarë debatit fort, se ishte, po muj me thënë ketë, që nxënësit kishin një respekt veçantë, po e shihni një ndryshim shumë të madh mes meje dhe punëtorëve tjerë të arsimit, dhe... A s'kishe frikë se të spiononin? Jo, se unë gati muj me thënë që atë që ju thoja në nxënësve, këtu nështë kam qenë pak kujdeshëm, atë që ju thoja në nxënësve, unë shenhoja dhe në ditarë. Kështu që pasi jam rënë në borgë, i kanë kontrolu ditarët dhe tek atëre kanë po që sa shumë kam dikuar të generata e re. Unë përpiqesha, që ta thamë edhe ketë, të nxënësit, që t'i edukoja guximin e tyre. Mm-hmm. Se isha i bindur, dhe sot jam i bindur, që friga nuk duhet për hapër të njerëzit. Nxënësit dëshëre që të mos kishin frigë, pse unë isha profesor. Kërkoja që nxënësit ta kishin guximin për ta thonë edhe kundërshtimin e vetë nëse e kenin. Dhe qëllim kisha që nxënësit mos dëhen frigacak nëse dikush u aban pa drejtësin. Dhe thot, ketë jam përpjekur, kënë guximin të qëndrojmë ban lartë për vetën e vetë. Që ata të bëhen guximshëm për të mbrojt drejtat e ti njërës e nxënës, po pavon që kur on shtigat që maj ti mbrojnë të drejtat e veta si nxënës, sigurisht që një ditë, kur ta merë një mosh më madhore, do të ketë, si tham, guxim për luftuara për padrejtësi që i bëhen atij dhe kombit tij. Se vetëm njerëz të guximshëm janë ata që hapin perspektiva për vete dhe për kombin. Prej frigës nuk ka kur gjë. Do të thotë asgjë. Unë e kisha këtë, si tham, qëllim që të nxënësit të edukoj guximin. Dhe mendoj që një mos të modhe i ja ka marritur. Po familja jote e ngushtë dërin këtë periud, sa të kam bështetë në këtë rrugën të ndë? Unë kam pas një mështetje të mirë nga familja, edhe pse isha veti punësuar. Unë i kisha dy vlaze në Zvicër që punonin dhe në ndihmonin gjithë familjen, në ne ishim gjithë 8 vlaze. Dhe unë isha i dyti, dhe tëtë, i matë madhen edhe një vëdha më matë vogël i kisha në Zvicër. Kam pas më shtetën e familjes, familja ka ditë, që ti mund të më shefesh në gjithë dhe për familjes e ki
pamundshëm të të fshehet, të fshesh librin e kitë pamundshëm për familjet se kime lexuar, të fshesh kohën, kur ti lëvizën, e duhet lëvizëm natën më shumë se të sot ditën, ishte e pamundshme. Nuk është kohë e diskotekave. Poplë, me gjithë ata, familja, unë e kam pasë mirë kuptimin e familjes, kam pasë mirë kuptimin edhe të babës, edhe të nënës, kam pasë mirë kuptimin edhe të vlazërëve. A të kanë ndalë në herë, apo të vetëm të kanë nëzitë në rrugën të ndërë? Jo, unë i kam bindë ata që do të rruga është e mirë dhe këtë rrugë duhet të ndjeki. Që që nuk kam pasë asë një pëngesë, për kundrazi kam pasë ndihmesë. Dhe vim të vitit të thenjë. Qëfar ndodhin vitin të thenjë? Për ata, po flasim për një brez të ri që i ka dëgjuar në vijat të trasha gjërat, për nuk i dita mamë. Në rëthonat në cilat ka jetuar kombi hynë, se shpesh herë bëhet pytje. Pse? A ishe e organizuar, a kishe spontanitet? Po. Po, në një vend ku ndalohet organizimi politik, sigurisht që ka dhe spontanitet. Por, a i spontanitet nuk ka orë dhe vetur. A i spontanitet ka orë se rezultat i egzistimit të vazhdushëm të organizatave ilegale. Për shembull, nga vitet, në vitet 63, 64, është burgos Baca Dem, dhe është lirua në vitin dikun 74, dhe me njëherë pas një viti është morë, dhe njëherë është dënuar, dhe është dënuar, gotit njëtin ku kur është dënuar dhe organizata që bërë një pjesë ne, por përshka këte aktiviteteve që janë kryar, nështë a ju edhe nga Baca Dem, por dhe nga organizata ju, edhe organizata tjera, duke pasur ideal Bacin Adem? Do të të por, gjithë duke pas si shembul të veprimit Bacin Adem, anëmiku ja ka pas friken të len në liri Bacin Adem dhe mui me thënë që e ka burgosur ndoshta pa aktivitetin e ti për të burgosur, po përshka këte aktivitetit të fshetë që eksiston të atë ku, ata nuk kanë mujtë të shohen në liri, duke konsideruar që aja është strumbullori i gjithë organizimit. Ata ka dashur të zhdukin simbolin. Në fakt, aja ka qenë simboli i gjithë organizimit, sidomos pas viteve 60, simboli organizimit për neve ka qenë Baca Dem. Dhe realisht, më i me thonë që edhe organizata tina, ku në është burgos, edhe Fazli Graqevci që e kanë mytur në burgje, kanë qenë simbolet e gjeneratës e re për të luftuar për liri. Ky ka qenë, mendoj që ajo që e ka nxit dhe kur kanë shpërthy demonstratat në Kosovë, kërkesa e gjithë demonstratë ka qenë për lirimin e Adem Demaçit. Do të thotë, edhe kjo, veçsa ndoshta e ka vështërsu jetën e tina edhe më shumë. Po, du me thënë që kjo gjendje ishte në atë kohë dhe kjo organizim erë ndoshta edhe për mu pa dyshim organizimi, organizatat e fsheta e ka në trollin e vetë, por lindja të shpërtimi demonstratat ka arë në duke shumë spontan. Dhe thotë shumë spontan. Dhe pastaj, sigurisht që këtu pastaj organizata jonë dhe organizata tjera kanë kapë momentin dhe kanë vazhdu. Kanë kapë momentin dhe i kanë orientuar politikisht. Dhe thotë, se shumë shpesh e thujnë që kanë filluar protestat për pasën. Kështu thuhet. Po, për studentave, në mencën e studentave. Po, në fakt, nuk ka qenë kjo. A i ka qenë si një shkasë, por që pastaj... Ka dëgjim një arsye. Një arsye pse me protestojmë. Dhe më ndoj që nga kjo ka ardhur masivizimi dhe organizatat e fsheta e kanë orientuar politikisht. Dhe pas, dhe thot, pas shpërthimi, sidomos, me demonstratën e 25-6 marsit, e njërë dveçant, një edhe 2 prillit vitit të të një, këtu pastaj është po
qartë ndikimi i organizatave të fshehta në orientimet politikë që janë ndaj demonstratave. Unë mendoj që do të thotë pa organizime, pa organizimin e fshehtë, pa atë përveç literaturës që vjen nga Shqipëria, edhe pa këto gazeta të ilegale që shpëndoshën në gazetë, ka shumë të lexohen nga 50 veta e më shumë veta. Do thotë këtu e kanë pasat rolin e vet dhe në duke mund të quhet spontane, po jetgjatësia e këtij organizimi nuk do të ndodhte pa mbështetjen e organizatave ilegale dhe edhe nga jashtë edhe nga mrenda, do të thotë edhe nga mrenda vetë organizatës, edhe nga jashtë literaturat të ndryshme që vinin, gjitha këtu e bën atë domosdoshmërinë e ndryshimeve. Dhe këto ndryshime politika e Beogradit nuk i pranonte. Pastaj mendoj që edhe krerët, disa krerë, jo të gjithë, disa krerë politikë shqiptarë të kohës, i cilësuan të vepra, sigurisht edhe ata të Beogradit, si kundrrevolucion, dhe ndoshta ky vlerësim i kërkesave të drejta të shqiptarëve, si kundër revolucion, ndezi filtrimin ala më shumë. Jo vetëm që ndezi filtrimin, por sikur i dha mundësi politikës së Beogradit të ndjek jo vetëm organizatat, por të ndjek dhe demonstrusit që kishin qenë në demonstrata dhe të dënon me dënime të rënda, do të thotë që ishte ndjenjë ndeshkim. Gjithë kjo po bëhej për të futur frigën të qytetarëve të Kosovës që mos të protestonin, mos të demonstronin dhe mos të kërkonin të drejtat e veta. Megjithatë, ajo dhunë, jotëm që nuk i ndoli kërkesat e drejtat e shqiptarëve, për kundrazi e masivizoj levizjen, ushtrin jotëm nga të tërinit, po ushtri të punëtorët, të fshatarët, dhe thot, i kapit të gjitha shtresat e popullësis, dhe deri sa më në fund në vitet 90-ta, thuj se shqiptarët u nxjerrën nga jeta publike dhe institucionale, nga në shkollat, në shkollat në mbyllën, në lagun, në spitalet, gjithashtu u bë diferencimi i madh i popullsisë, dhe në këtë kohë pastaj janë dhe helmimet e nxënësve në shkollat e mesme. Dikun rreth 7000 nxënës janë helmuar deri në vitet 90-ta. Në përbugjet jugoslave kanë kaluar dikun mbi 3500 vetë, dhe po të kthehesh në dënimet e tyre në vetë do të bëj 25 shekuj, 250 shekuj burg, do të ishin dënime mjaft të ashpra. Pastaj statistika të regojnë se 700.000 vetë kanë kaluar në përduar të sigurimit të atëhershëm, e rrahur, torturuar, dëmtuar, por edhe detyruar njerëzit që bëhen bashkëpunëtor të tyre. Do të thotë për mosat e reagimit të regjimit të Beogradit, në fakt jo vetëm që nuk e ndalen organizimin e shqiptarëve, jo vetëm që nuk e ndalen pakënaqësinë e shqiptarëve, por ato vetë sa e forcuan mëlefen e shqiptarëve ndaj atij regjimi. Të nderuar teleshikues, unë falenderoj shumë që ishit me ne në emisionin Parotlla, si çdo të martë në ora 10 në valët e radio televizionit të Kosovës toksor dhe satelitor. Bashkë miropafshim në emisione të tjera.